Në Bruxelles unë nuk kam dëgjuar asnjë ultimatum. Përkundrazi, kam dëgjuar vlerësime absolutisht pozitive për Shqipërinë, siç i dëgjuan të gjithë ata shqiptarë dhe shqiptare që nuk jetojnë në botën paralele të fakteve alternative. Dhe në referencën që ti bëre, ka një gabim në objekt, sepse faktikisht ajo është një referencë e shkruar, e stër diskutuar, e stër komentuar me për një kohë gjatë. Kështu që unë nuk kam dëgjuar asnjë ultimatum dhe nga ana tjetër më vjen jashtëzakonisht mirë që koha tregoi shpejt në fakt që unë kisha të drejtë për reformën zgjedhore dhe që reforma zgjedhore ka marrë vlerësim maksimal, bazuar edhe në opinionin e Komisionit Venecias, që ishte krejt i kundër nga opinioni i botës paralele të fakteve alternative. Kështu që nëse ka pasur në Bruxelles diçka që ka kërcitur njësoj si shkërcet një dere vjetër në sfond kur luhet një koncert në sallë, ka që ndërhyrja e kolegës tuaj, një ndërhyrje absolutisht e pa vënd dhe absolutisht e padobishme për të mos thënë turpëruse për kategorinë e gazetarëve, për të gjithë ju dhe për të gjithë ne, faktikisht, bazuar në fakte alternative të botës paralele dhe në një kontrast turpërus për mua që isha aty me kolegen tjetër tuaj nga Maqedonia e Veriut, që në atë vend foli për vendin e vet. Nuk i ra vendit vet me baltë të prodhuar në fabrikat e fakteve paralele të botës alternative.